Mbi 10.000 punonjës të transportit publik do të jenë pjesë e procesit të vaksinimit anti-Covid. Pas një sër kërkesash drejtuar autoriteteve shëndetësore, punonjësit e këtij sektori shpresojnë të fitojnë imunitet nga virusi nëpërmjet vaksinave. Përgjatë 14 muajve e pandemi, thonë se kanë qenë të riskuar pasi ekspozimi me qytetarët ka qenë i lartë. Gjatë gjithë vitit keni qenë të riskuar, keni ndjerë rrezikun e Covidit? E kemi ndjerë shumë, po me maska mbrojtëse, me probleme. Do doni të vaksinoheni më herët apo? Noshta po. Që të kemi qenë shumë të riskuar. Si të shohim? Ne do ta kishim bërë që në fillim. Jemi në kontakt. Ambient i mbyllur. Normal që ne do ishim të parët. Tani sigur u lëruaj çi, themi që bëjmë të vaksinimin mbase të jetë ndonjë ndryshim, nuk e di. Patjetër, më të sigurt do jemi. Dhe më të sigurt. Gjatë gjithë këtij viti si keni ndier veten? Keni qenë të rrezikuar duke qenë se ka pasur shumë qytetar që ifin urban? Si gjithë tjerë rreziku ka qenë. Më para te plishte këta, pastaj rradhën e. Po dhe ne jemi të rrezikuar shumë. Isë shpakën frikë, do. Po tani që do bëjmë vaksinat, besoj se do të më sigurt. Pjesë e procesit të vaksinimit do të jenë edhe shoferët e taksive. Kryetari i shoqatës Bilbil Cara kërkon që pas vaksinimit, taksistët i rikthehen punës normale. Ne kemi para 3 muaj e ca, kemi bërë një kërkesë, më thjesht një kërkesë zyrtare Ministrisë së Shëndetësisë dhe Komitetit të Ekspertëve për vaksinimin e taksive. Pretendojmë dhe presim që masat që janë caktuar nga Komiteti e Ekspertëve, më thjesht ne po i zbatojmë që të marrim 3 veta, 4 veta në makinë, se është akoma edhe sot është me 2 edhe me. Ne na ka prishur shumë punë, për arsye se një familje mund të jetë 3 veta ose 4 veta dhe nuk na është lejuar që të punojmë. Ai me marrë dy taksit nuk ja livërdisë. Vaksinimi i punonjësve të shërbimit urban do të kryhet në qendrat shëndetësore përkatëse. Paralelisht me ta po vaksinohen edhe punonjësit e hotelerit turizmit si pjesë e hapjes së një sezoni turistik të sigurt në Shqipëri.